shkruan Demush Shasha. Sot Kosova e ngjan shumë mbretërisë së bashkuar në vitet 70. Në vitet 70, ekonomia e mbretërisë së bashkuar hyri në recesion. Inflacioni arriti në 30%, ndërsa papunësia arriti rekordin 30 vjeçar. Sikur sot ky ishte rezultati i disa faktorëve të jashtëm, por edhe ekonomisë jo produktive dhe fuqisë teje të madhe të sindikatave. Përkundër situatës ekstreme ekonomike, sindikatat kërkonin rritje të pagave. Fuqia e tyre ishte jashtëzakonshme. Grevat sindikale rrëzuan dy qeveri, para ardhjes së Thatcherit në pushtet. Kur Thatcheri u bë kryeministre, ajo kishte identifikuar sindikatat si pengesë kyçe për rimëkëmbjen e mbretërisë. Ajo madje etiketoi ata si armiqtë e shtetit. Shumë qytetarë anglezë kishin simpati ndaj kërkesave sindikale pasi që familjet punëtore angleze ishin duke u përballur me kushte teje të vështira ekonomike. Implementimi i reformave ekonomike, privatizimi agresiv, mbyllja e ndërmarrjeve dhe dobësimi i sindikatave rezultonin me papunësi të madhe në mesin e familjeve angleze. Por reformat e Thatcherit, përkundër se ishin jo popullore, ishin të domosdoshme. Ajo do të fitonte tre palë zgjedhje dhe do e gëzonte besimin e qytetarëve për 11 vite të ardhshme, gjë që ende mbetet rekordi një kryeministri anglez në 137 vitet e fundit. Sot Kosova i ngjan edhe Francës së vitit 2019. Në dhjetor 2019 në Paris u mblodhën 1 milion protestues kundër reformës së sistemit pensional. Kjo ishte protesta më masive në historinë moderne të Francës. Sistemi pensional i Francës është i shekullit kaluar dhe pengesë serioze për produktivitetin ekonomik të Francës. Por njëkohësisht, çfarëdo reforme e sistemit pensional është dëshmuar të jetë varrezë politike për politikanët francezë. Përkundër kësaj, Macron ka kuptuar se këto reforma, edhe pse jo popullore, janë të domosdoshme. Kësisoj Macron nuk u dorëzua përballë protestave dhe shtyu përpara reformën e sistemit pensional. Këtë vit ai u bë president i parë francez në 20 vitet e fundit i cili fiton mandatin e dytë. Ajo çfarë po tentoj të them, nuk është se sindikatat dhe protestat janë të këqija. Krejt e kundërta, mungesa e tyre është e keqe. Mungesa e protestave është indikacion se nuk ka reforma. Është indikacion se jemi në stagnacion. Reformat prishin status quo-n dhe lëvizin shtetin në stade më të avancuara të zhvillimit. Kosova asnjëherë nuk ka pasur protestat sociale pasi që qeverit tradicionalisht kanë zgjedhur rrugët më të lehta se sa reformat. Është më lehtë të rrisësh pagat se të kërkosh llogaridhënie. Kësisoj pak nga pak, duke rritur pagat gjithkujt, kemi krijuar një monster në sistemin e pagave publike, ku kriteret janë gjithçka përveç llogaridhënia, cilësia dhe vlera për para. Kjo lloj qeverisje ka dëmtuar rënd kredibilitetin e shërbimeve publike. Prandaj sot ka më shumë spitale private se pompa benzina. Prandaj sot sistemi parauniversitar i Kosovës është i fundit në botë. Prandaj sot Universiteti i Prishtinës është i parafundit në botë. Po korrim atë që kemi mbjell. Sot nuk fajsoi zbashkun për veprimet e tyre sindikale, ashtu siç nuk fajsoi sindikalistët anglez apo pensionistët francez. Çdo kush mbron interesin e tyre në formën që ata mendojnë se është e duhura. Fajsoj partitë politike të cilat kanë degraduar këtë sistem arsimor në monster i cili është duke ushqyer çdo ditë nga e ardhmja e mohuar e fëmijëve tan. I fajsoj për mungesën e guximit për të sakrifikuar pushtetin e tyre për reformat e shtetit. I fajsoj për vendosjen e interesit të partisë para interesit ton. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.